Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Malësheve. Në mesin e të ftuar për ditën e flamurit, kemi të ftuar edhe Rushdie Kryziun, ku ka qenë një ndër luftëtarët më të zot të kësaj ane. Mirë se erdhe, i nderuar Rushdie. Mirë se u gjeta. Urime festat e nëntorit. Faleminderit. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë të jetë pjesë e misionit festiv. Edhe ju urim ashtu, shpreh gjithë rastin përshëndes në gjithë familjet e dëshmorëve, të urojmë këtë fest, invalidëve, veteranëve, në gjithë popullit tonë, kado që janë. Është një fest e madhe, nëntori 3 është për një, i pari ka qenë kone Skënderbeut para 600 vjetës, saj, dyti, do majtën, pavarësia Shqipërisë, Ismail Qemali, treti është Dalja Qyrkysë, skenë. Edhe veç saj datë lindja komandantit Adem Jasharion, këtë datë lidhët që është fest madhe për neve. Kuda që janë, inshalla, urime këtë fest, e tjerat ma mirë. A ka qenë festat e nëntorit? Festa motivuese për njerëz të idealit. A i ka nxitur kjo në vitet e tjera? Fort, fort, si jo pak po shumë. Si i kujtoni, si janë festuar, sepse deri në vitet e 90-a kanë qenë të ndaluara, po mundërprej apo mos me festu nuk kanë mundur, sepse njerëzit e idealit kanë gjenë hapësirë edhe mirë shëqurë kanë. E kanë festuar. Shumë e vërtet, a kanë shëft edhe mu vetu ku ishmi, gjithë që ata ishin burgos. Ma tepër kishë vujt aja familje ku imi kanë që u të përshme shësnija. Nësë si ma tepër, si ma shpesh, të Alil Berisha në Ledrave që të përshme, për 28 në ndorën. Nuk i kemi la mangë, në mirë shëft e ta në të po e kemi festu, edhe në këtë lëmur komtar, gjdo pjastari u shtrije shlimtarët Kosovës, e ka dhënë betimin për aktin flamurin. Flamurin shtetit është, aja kuptohet e ka venin e vetë, si shteta, flamurin komtar, nuk zëvëndësot asë një. Edhe për aktin flamurin, ta në këmë dhënë betimin. A ka bërë më të dashur flamurin edhe këtë ditë? A ka bërë më të dashur flamurin edhe këtë ditë? A unë apështusit, sepse shpesher gjërat e ndaluar, mundohëm t'i bojmë më shumë. E vërtet, o kjo. E përmend ju që thatë me vend nëntori tretë ka qenë, sepse ushtëria shlirimtare e Kosovës ka kulmu me lirinë e Kosovës. Edhe në këtë datë, apo në muajnë nëntor, po thuj se ka shumë data, shumë evenimente të cilat në gjallin kujtime. Ka shumë e vërtet. Si eshin i fillimin e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. A ka qenë në kohën e duhur për të filluar kjo, apo ka qenë me vonesë, apo herët? Jo, herët jo, me vonesë nështë ta pak, po jo dhe me vonesë, a ka në kohën e duhur. Se t'ishtë me vonu dhe pak, veç ato në morfën. Në kohën e duhur. Kohën e duhur, a ka. Se më herët edhe si mi kona është ta qaqë për gaditën, po di ka të vullneti fort, se nuk onë na. Që i kemi luftu vetëm na, kanë luftu dhe maheret, po të organizumë, se kësaj radhe... Edhe gjithë përfshenës. Po, nuk kemi një kënë kënë seherë, se ka pas matë forë që na, ndo ma jetën e të katët e njëtën, dytën, shaba pëllurë, zëmbeta, rana, me delia, me saki, që të ermija, plët. Po të organizumë, se kësaj hovi, si mi kënë seherë. Po, edhe shkolla bëndë vetën, një është tonë me shkollë që kanë qenë. Ty falenderu edhe mishtë, që në kanë përkrahe. Kemi ditë që kemë përkrahi, në kemë njëmën që akon një agresor, një armiki i shtirë dhe i flestë dhe i fuqishëm. Zëtë Rëgëzio, e tha që ka posë Shaban Baluzha, figura tjera të mëhershme që i qmuat jo. Po lufta është ishtë lirimtore Kosovës. A ka posë Shaban Baluzha, Isa Bolitina, ka posë. Ismail Qemala, ka posë, ka posë. Veprimtarë të cilët, s'pa thëmi ju kanë dalër, po përkrahë tyre, për heroizm që kanë gjenë? Ka pas balë. Ullheca që i kemi pas, se pollheca dhe shukur delet pa qabanës, dina ka shkojnë. Kemi pas edhe në komunë tonë, kemi edhe dëshmojnë e partë komunës tonë i Merë Krasniqin. Që i kemi 4-7 më zgaboj, kërkoj falje, që të sigur të përdi, po mdo këtë rrës 7 e 4 dëshmojnë i kemi. I fundit nuk bujtojtë, të komë edhe vlavin me 2 qërëshorë, që është rarë në eshtë Ratseniket me kujtim Krasniqin. Po, Brahim Mazdrejke, trej kemë komunës tonë me 2 qërëshorë. Nuk
kanë kalu dhe vjetë, nështë ashtë edhe në jamë asë tyne, nuk po gudzej me thonë që jenë fundit ta. I pare, ku e mërë kasni që e kemi pas njerës që në kanë përgatite, në kanë mësuë, në kanë eduku për këta. Edhe si fshatna, kemi pas edhe veselë pagarushën mësusin e parë. Që gjerë me taj kemi mësu piti. Lavin e kom Senek, është heroj, Jup Krizio. Gjallin e Mingjes Koshore, dhe heroj i Merë Krizio. Mingjen me djallët vetë më fshatë aty, 4 të vramë, luftën e 12, e kom Mingjen e Babgjyshit, në Zaja, që si adi Mazvorin, në Kërqovë, me ne Avdolla Krizio, në 2 të latë gjëstojnë, një në atje. E gjdo herë ka pasë, po organizimi si që ja konë të stash të na, nëse herë nuk ka konë. A ka qenë kjo historik i familjes së uaj? Po. Apo rrethonat e cilat janë krijuar më tepër edhe vendim për Zhdi Kryzion me qenë pjesë e ushtrisë lindore të Kosovës. Çka ju ka shtyr që keni marrë vendim prej erarizë me qenë pjesë e ushtrisë lindore të Kosovës? Gaboj se edhe 8 vjetë shkollë, koma dhe pa harrojmë, pak edhe koha 6 vjetë gati, cilën vit nuk e ditë sakt, se vlavën e kom pasë që është heroj në zëndësë, këtu në Marishev që atë kohën e helmimit. Ato nuk e ka prejkë, po i ka prejkë shokët, edhe i shkon më shtu fartë. Aja dhe gjitha shqiptarë, kush kemi një, kur herë po më tregon, ty kajtë. Edhe aty murëm vendim që me këta s'ka ma rati. Si unë si aji. Ta në natë e tretën, që ku shumë shokë tja që në një qenë për në kërkimtarëve, u dhe të rruve, mu lërgu. Me shku në Shqipni, 5 vjetë i bona tje, vlavi në fakultet e jupi. Edhe aty të në interpretë një ku në për privat të mojtë pësimet, dikur të në ndërprejti kretë. Me fillimin e pranverës, natë e tetës, jemi arë me shokë të organizumë. Grupi parë që kemi hi, së kur këfori që jënë sëtë, merë më temi, më një forë, më kajti me ikon na. Aty e kome neve, Beslim Gjorapi, Kadri Kastrati, Agim Qella, Mensuri, Mejra Asani, jemi ikon një grupi mirë. Po vi që unë jemi ikon që s'kun pas shkollu shtarokë, e këta tonin ka dhe me prevojnë Kroaci, në Bosnë, edhe shkollu shtarake të krype ma heret, po edhe na kemi pas tërvitjet, na kanë përgatit edhe atje në Tiran, e jupi ka shumë her, ka i muj, ka 2, ka 3, ka nejt atjetër na, po rrethonat që krejt poplë të ujt, gjithë herë për ty në, s'patëm ku shkojmë. Nëse s'keni pas shkollu shtarake, keni pas aftësi ju shtarake të udhëhesni ushtarë, keni qenë udhëhes i ushtarëve. Qëfar përgjëtsie, qëfar borë, është të jesh pres i ushtarëve të cilët kanë dhënë betimin për një ideal. Nuk ka gjë më trondë se më konë përgjëtë, nuk ka pas gjë më letë se të ishe përgjëtë vishë përgjëtë pushtane, po dikush u duke. Një ko, kom me data i kom letrat në shpej, po që më veti jo, kom qenë edhe përgjëtës u dhec i dy komunës, së me tishtë Drogobilë, që në Malishevë që rejkës së kemi mujtin ka shkitë. Pishtavit përgjeshëm, një kohë që talavitën pak. Do të sore kësë u largun, shku në Shqipënije. Ta në dhe komandant me njësi specialin këtë Kosovën, e kom pishtavit përgjeshëm me vullë, si me ushtri, si me armatim, si me mjetë, ka do që të shkojsh i lirë. Edhe komandant batalioni, ta në fond, pi 5 majt, që e formu garda për një togit, gjitha brigatë 21, 22, 23, 4, jëmën, te që është kërë i luftë, akum, la, e kisha dy parë jetima, thmine me, edhe rruka punën, në malë tërë, me mistrijen, kemi kry do kurse me këta të hujtë. Cilat ishin kërkesat e ushtarit, ndaj komandantit, sepse ne edhim që ushtëria është lindore Kosovës, nuk ka qenë armatur, sur, ashtu si qërdoshtë. Ne edhim që ushtëria është lindore Kosovës, ka qenë munges edhe të shqimit, ndoshtë të ndoni herës. Ne edhim që ushtëria është lindore Kosovës edhe në veshbothje s'ka qenë. Cilat kanë qenë kërkesat më të nevojshme kërkesat më të një ushtore të lirisë? Më të nevojshme në konë me se cilë mirë mi posë dhe fishek rezervë, me posë i pushkë, edhe qaj automatika nësë më konë durë thotë. Se për madhë edhe dadhë kanë hecë, edhe apo nga atlastikit që kanë thamë pleshtorën, hëllo ka, edhe në trekë shoka herë, edhe me apo nga atlastikit, në hishën edhe therrat, edhe të shkyme, deshën e pijame, heqe, gjashka, po kërkesa ma madhë a konti të me siguru do municion, edhe armën. A ju kujtuhet, ndë një ushtarë,
i cili ka tregu heroizëm, krenëri dhe s'ka pas kompromis për pas vijës së frontit. I pandashëm në një formë. Pa emra, pa flasëm se mundëm t'ju vjesëm shumë bërës, po në të kuptimin e të përgjithshmës. Ka shumë, po është një që sa të konfrimën që sa rëj, edhe i shëshnushëm, edhe i urt, edhe i omër, është Habib Berisha i Gurbardit. Mi konë bëvez bashkë, mi konë qytet bashkë. Me bus djegne, që është ty ta automatikit, është hindhe, për që i djegit bus në ty të automatikit temë. Po më the, të rrushdin në artë, në e të blitë, në të e kështë me bënë, thash, pa ti mërtaj, për mërtaj e konë edhe në kohë të Jugoslavisë, a konë doktor, inxinjer. Ka pas qatë zëna. A shtivis më së më gutë, ata më së më huq, po nalt, të ashtë ta ti qarrojnë, shkën me të mitrolozi, konë nalt me kalla shtë ti qarrojnë. Nuk ka bënë gjysore në ka artë, a të blitë. Aja konë knatësi e madhe, kërë e konë pa timin të i dalë. Edhe më gjici, e podhë më kryu, edhe më flokë më gjici, e të lumë gry, kam kik nace që më la ata me gju. Ja kanë gjithë tja puthë i gryku, no, ma, hoqë, rahmeti pa shpirët, e është se, e nëzajtë o digjesh, o, e shku, e vratë, mësë 2-3 dite me busë djekë me hindaj. Sëtë jëmë gjallë nuk arraj, e kanë gjalli fort, gjalli omëll, gjalli mirë, gjalli vendëst, edhe shumë herë kemi pas biset bashkë, dhe me shokë tjerë. Kemi di që dhe të vritëm, kur që kemi menu lirinë, po i shalla ka funët që mështë i lamë shokë keqë. E a bërë ishë në kalon herët, në ako mungese jo një amadha. Ka ditë edhe strategjinë, po ka ditë edhe shokët një majtë, me jëllon moralën, me jëllon vëllënetë, ju me morë në i panikë, ka prinë, nuk e kalon tjetën për para, po onë, ka shumë shokë së kura bibi. Zëtë Gëzirë, sa është të rëndë, të jesh odhecë të vritët të shtori, sa është të rëndë, të jesh pjesë e luftës, të kesh bashkëlëftetar vlonë të vritët vlaunë, edhe prapë të jesh i pandalshëm në rrugtimin të cilin e ke filluar. So ka qenë e vështirë kjo më përbalu, apo ka qenë forcë që ju kanë zitë me morë elan për të ardhmen? A konë forcë, a konë t'i katë e konë vëllënete, e kemi ditë që dhëtë në vritët lavit, dhëtë në vritët shoke, plakohet. Komë shumë shokë që i mi konë bashkë, më kanë plakohet, dhe pak veti këmë do spira, plakë vogle konëve, që pjesë gishtit, që është marë edhe me thonë që sonë kur gjonë. Po nuk a konë eronë, se i kemi ditë, që të nëtë nëndodhen. Eronë a konë kur nuk kemi pas municion bëllë. Eronë a konë kur i kemi pa poplën të i hekë. Kur kemi njën e rastë, dhënimit. Aja konë eronë, sepse më ka vlavi sa konë eronë, e që ka pasarë më nëmbrojtë. Edhe kur i mi shku, 43 herë këm këllu kufinin. Me ka qenë ushtarë 19-19 asë herë. Gjithë e kom një edhe sot jem gjallë që e kom halatë krenes më që uonë kërë e menojt, tre kalasha e kishme, njën fillim, njën mes, njën fund. Se me dhe është arve kalasha të tje, me shka me marrë këne, shka mu këthuj, dur në gjepa. Me bo më ronë pritë që aty dur në gjepa, ishtë të kërë kërë qenë vetë të kasapi. Zdo heri kom lutë Allahet, që gjithë im po si përgjecë, kom prinë që më të bimë ka të shkujmë, për ka të vimë, toni ka nërë, qindra, në zirë vetën. A ka imi shku duhet në gjej pasu kërë i qënë kinjët e kasami. Edhe në kanë duhet, po nuk e kanë ditë është artë, që imi ka të i pripë 7-8 metre, që një kemi jetu. Imi zbëhë, thë i kemi nalë një farë grope, 20-30 metre ahë i nalë, nuk o di ka s'qilla. E 3-4 të i bo bisit, kam e mojtash. Kështë në zonë rrugën, e kërë lemru, një kërë në kanë jetua. As 30 metra larkë se këmi pas karullë, atë është vështë të karullë dhe të shkujmë. Po qysh, ashtë tonë e ndalë që të ato jenë 2-3, ata zguzojnë me ljurit. Ka karullë në ka dhe zonë, ferë kësa bëhet. 100 të hesërën, që ata është kemi ka me kalashe minarë nga ta të një treve te kanë kalu, asë ata së në ngucën, asë nësë në ngucën. Së kishëm lëgurimi ngucë, ta i kishëm i parëm, një rafal i mitrolozit, 50 i prishke. 7 metra nuk i kemi pas, hiq me larkë. Ka karullë e këmi shku, se tonë ishë ndalë largë, aty thashtë skatash. Edhe fakt që vishë një, dy, u dëkshën, mos u dëkshën tjerë. E kemi shku a konë ronë, su kur kingjet, kur i qenë të kasapi, me e krytë që ashtu, kemi shku në emiko, pa armë. A ka të vishë je me armë, aj armë të armë, mbrojo. E të reguat një përjetim të cilët të dëshmojt Habib Berisha, po keni pasur pa dëshem që se cilat dit e luftës ka njare, ka situata. A,
më në tregun të një ngjarje, të cilët jemi përballur si udhëhec ushtarak në luftë me ndonjë situatë që e keni ndihmë veten të fuqishëm ushtarët, apo që e keni ndihmë veten sepse shpeshherë e keni pasur një barrë si ushtrisë lindore të Kosovës, popullatën civile. Disi një farforme ka qenë dërë lidhër ushtari ushtrisë lindore të Kosovës. Shumë herë, po. Shkako i poble që kishë me afrë, se mi guzu shumë herë. Shumë herë zimi nalë që se mi guzu të pas frikë poblet. Po, dikush mund të thetë, fletë se e ka letë, që ka djek vetë, unë katër i konë vramë qitë luftë. Edhe, si do mos për shumë shokë, për 2-3, po edhe për Habib Berishën, nësë për vlasë këmë pësëm karë maronë, nësë nuk i mërzitë, kërë ku mërë vesh për Habibin që është vrasa kojë djali fort, në kalon keqë. Knatësi, në gjarët vjetë i bëjë dhe një, knatësi i di që të dy vjetë, të luftës. A konë vëllëneti fort, në brigada që njështë të ne, njështë të dyshi, na, njështë të treti sërejka, njështë të katëri, i mi konë së kërtisht një. Ka kemi pas nevojë, cëla brigada ka ma keq, i mi shku, cëla brigada ka pas me qënë ma mongë, i mi shku, i mi konë njëjtë. I falenderoj Allahin, edhe gjithë shoqnin që kur njëllë një mas një problem që kemi pas në rreti. Edhe shpresoj edhe tjerat zonë, tjerat brigada s'kan pas, po si do mas në atë katët i mi konë së kërtishin 4 kom të shkamit. 4 brigadat, 24, 3, 1, 2, i mi konë së kërtishin me një. Si me një, mi kemi shku me ushtarë, si me municion, si me armatim. Edhe akon vëllënet, për këmi kryo akcione, këmi pas sukses, akon vëllënet i mas shumë. Kër i nishmi ty piskat, piskamen e tyne, po s'kishmi si kur tash telefona, s'ka mera, s'kur gjonë se me pas njësat piskamen, që do 3-4 raste i kemë stacion, ku është stacioni jo, tash polistet tonë që janë, me pas një piskamen e tyne, s'kishe dash tjetër. Po dhe nukon plagu shokë, që do kur që mi kon shpesh në akcion, nukon plagu. Nuk kanë plagu Habib Pacarizi, që do në Malisheve, Sejdi Berisha i Keves, Harbibi, Drogobilit, Bardhe i Drenovcit, Caravranës 2 Beqa, edhe Nazifi më zga bëjë për tonë. Kërkoj faljëm në shtetat për këpër mamën, kemë dhe tonë vramë, plagu me të vramë jo. Po kërë kemi pas suksese, edhe në do mas në neve, në shokë tonë jo, asë në popël jo, pa konë klasie madhe. Për të pasur sukses në luftë, është doshër të ketë ushtarëte, herojnë, për me posë sukses një duhet, është doshër të ketë, herojnë, ushtarët herojnë në të kuptimin e të fuqishëm, të vullnetshëm, është doshër të ketë komendantin si pa trembër me ju pri, apo është doshër të ketë reflektim të dy polëve edhe për me qene sukseshëm, si e kini polë këtë në luftë. Edhe ulheqet, edhe komendantin ka qenë të mirë, po ushtarët edhe shumë të mirë. Që për të cekë me e më një, ku pa i dita, ku në me shenë t'juj, edhe ku më respekto, ku në i rria tërë, nuk e di, i ka pas 17 vjetë, nuk e di, që jemi sigur, 8 majtë që ka pas. I kastratë, në avni kastratë, i zi, i damanekit. Aja ku në edhe në këte na, edhe në Macedoni. Unë në Macedoni, im ku në vesh pushimin vjetor një muj. Ishme një akcion të shku, bënë më plënë, në mëramje me shku me kry, gjasht ishme të komunës tonë. Avnija kajke, se i ri, o, bacerush, do, bacerush, edhe on, o, jo, bravnis, edhe i ri, edhe, më shkojmë, edhe mu vratë shtatë një komune, për e herë, është se në ranë, që tu i ka nëra lëtë, që ti jem një kastratit, tu i kajtë, veç e dhonë, jem, mytëm ja dhonë. Edhe është jo, veç avnija, po ka pas shumë rast e tjera në praksion, e është arë 3, është 17, 18, që i kanë kajtë me arë aksion, e s'ka pas gjoma, ma mire, ma guzimshme, ma e moralshme, se me kajt me shku në akcion, se jo me kjur me ikë, po me shku, me kajt me shku. 21 vite jemi pas luftës, edhe fol luftës është ishtë lindore të Kosovës në egzumë, së të lirin. Se shini 21 vite pas luftën është ishtë lindore të Kosovës, ku ndoshtë asët mund të shini pak më letë, sepse jenë largua së do pak emocionit edhe mund të shenja dhe qëfare ka bërë të sukseshme luftën ushtrisë lirimtare të Kosovës e cila është kërëzohë me lirinë? Nuk është keshë, po ka pas mundësi ma mirë. Ju kësha lutë, gjithë të hejtës aftonë, si të luftës, po edhe jo të krajtë luftës të atjertë, zdo që vëri që vjenë, mës të herrojnë që kanë herru pak
gjokën e dëshmorëve, gjokën e shokëve, njerëzve në shokëve. Së kur që i harrun, jem të pasojat i kem, që së do hecat, jo që sëtë, për kemi pas maherët, Fatmiri, Ramushi, etjerë, etjerë, që sëtë hjertë, që mështë të harrojnë shokët. Se kom frikë, që i kanë thonë plesë maherët, një sen që ka harrojët për sëritët. Nuk kom frikë që i për sëritët sa jemonë, po tu nësë jemonë të në hajtë të mija tonë prapë, që kemi hongën na, vujnë të mija, suko që kemi vujtë na, të pak të më kryjtë me neve. Edhe kjo gjenerat e junja, që patëm dhe fedhe maherët që ka pasë matë fortë se na, po nuk jenë kontë organizumë se na, është fatë që në rahë i se neve. E jo të mive tonë me vujtë, një pa që në vinë masë. Kërkesën e kësha pasë që mështë i harrojnë, as veteranët, as invalidë, po as familjet e dëshmorëve. Ka veteranët që i ka 5-6 vjetë, ma shumë se 60, nështë nuk i dalin një laqe, nuk i dalin një laqe, se jo dhe kontrole, se pri shpitalet tona pedim që s'pa ka kërgjën mulle privat, një kontrole i zetero, vunë për i laqe, veteranët i vunë për i laqe. Se jo më marë thmive t'i shka mi këzu për një fest, për nuk i dalin për i laqe. Gjithë të këzio, përndet shumë që ishe pjesë e ditës festive të 28 në dorit? Falem në nërë shumë, edhe herë me vëroj këtë fest, gjithë të shqiptarit, ku dhe që ashtë, e t'jënë bashkum, se mujna më konë ma mirë. Kemi pas mundësi më ka më mirë, mujmë prapa, petë vëndë sa. Edhe falemnerës edhe për jume. Më ndeqëm. Shkurës të ndërruar, ishëm me ishë lëtëtorën e Liris, Rëshdi Kryziu, ku biseduam, apo shpalesëm, pjesë të kësaj lufte të lavdeshme. Shihëm me tëftuar në radhës.